stai, fai, shef, komisariati, jo marrë drun. Shef, komisariati me mdojnë mund qekullim me këtë palas këmë dojnë. Ta maj, maj, po më nasë do lekës. Do lekë? Ka i këpjes të fjojnë? Do lekë? Ka i një kile fjojnë e te, këto shetë porë? Së të mbo shtrejtë. Sa ka mbo? Kute 50.000 euro. 50.000 euro, mi isha të imi numër uartë i pëdelë. O pëdelë, po të kishe dit me numërë, së të kishin pëjtë policë. Kishe bo në lëgarita, në i gjatë, me numërë. A i 5.000 lekë, në gjithë, 100.000 euro, në shetë porë. 5.000 lekë? 5.000 lekë si ke, zikën. Po, 5.000 lekë që nuk kokë. Qajtë këtë lekë të me. No, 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 let's go. Me 10.000 lek do me kërëptu u shtetin të bjesë ndi kështu kështë porë me makinë me shiro. Let's go. A, do lek halo? Po, 10.000 lek jap një fëmijë se të gërru i zonë. A, i gjebol. Qa ishtu? Qa lek që shtonë? Lek? A, të mlam t'i kja, a i që shek i halin? Qa lek që ishtu? A, erë ishtu? Erë. E.